Në furrat e bukës shiten lloje të ndryshme të bukës, që nga të normale deri tek bukë dietike apo bukë për të smurët me diabet. Pavarësisht kësaj, qytetarët nuk janë gjithnjë të informuar sepse mungon një marketing për këtë produkt. Për këtë arsye në Korçë është krijuar një përfaqësi e këtij biznesi në koordinimin e AZR-s dhe Gizit Gjerman për të bërë më tepër marketing për bukën, por duke ngritur edhe zërin e problemeve që ndesh ky sektor, të cilat lidhen me furnizimin e lëndës parë, punonjësve apo kostove që duhet të përballojnë furrat e bukës. Jan furra të cilët dëshironin të krijonin një imazh për qytetin e Korçës dhe në të njëjtën kohë dëshironin që të reklamonin produktet e tyre të ndryshme. Problematikat kryesore ishin duke filluar nga mungesa e marketingut, gjithashtu dhe me problematika të ndryshme në lidhje me punonjësit, aftësisë së tyre dhe në të njëjtën kohë probleme të ndryshme në lidhje me pajisjet, furnitorët për miellin. Nisma e AZR-s dhe Gizit ka nisur në Korçë dhe pritet të ketë një ndikim të madh në përmirësimin e kushteve të subjekteve private, dhe nga Korça ky projekt do të nisë në të gjitha qarqet e vendit.